Të nderuar delegate dhe delegat të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, të dashur demokratë dhe demokratë, të nderuar miq dhe të ftuar, zonja dhe zotëri, i nderuar lider historik profesor doktor Sali Berisha. Një përshëndetje të përzemërt për gjithë nga Kavaja e demokracisë. Po e nis këtë fjalë time me një urim me dorën e zemër. Uroj që ky Kuvend të jetë hapi i parë i nisjes sonë të re drejt kthimit, forcë e parë politike në vend. Me shtytjen dhe bekimin e historisë sonë politike, me busullën e shqiptarisë dhe demokracisë në mendje dhe në zemër, me thirrjen e së ardhmes, me forcë të reja, me energji të reja, me ide të reja, me frymëzime të reja, më të bashkuar se kurrë me njëri tjetrin dhe me qytetarët shqiptar. Kjo është pritshmëria që kanë qytetarët tek ne dhe ky është borxhi që i kemi demokratëve. Ajo që na ka mbledhur ne na mban të bashkuar në këtë shtëpi politike është pikë së pari dashuria për Shqipërinë, pasioni për të shërbyer asaj, për të rikthyer sistemin e vlerave që na dallojnë si familje politike në qendër të së cilës janë dinjiteti dhe liria e individit, për ta bërë vendin tonë më të begat dhe më të jetueshëm për familjet tona, për shoqërinë tonë dhe për fëmijët tanë. Të gjithë së bashku, pak më shumë se një vit më parë, kemi vendosur në murin e vlerave tona një parim thelbësor, i cili është guri i parë i një ngrehine politike që duam të ndërtojmë, qytetari dhe antari në qendër të çdo vendimarrje politike. Të gjithë jemi aksionerë të barabartë në këtë organizatë të lirë të madhe politike. Të zgjedhurit dhe drejtuesit pa përjashtim janë e duhet të jenë të parë mes të barabartëve. Hierarkia në Partinë Demokratike nuk duhet të mbrohet e as të jepet, por të krijohet e mbahet në bazë të kontributeve, rezultateve, respektit dhe besimit të antarëve dhe mbi të gjitha të qytetarëve. Nuk duhet harrojmë se demokratët janë më shumë se antarët e Partisë Demokratike dhe shqiptarët janë më shumë se demokratët. Në këtë kontekst, ne duhet të hapemi dhe një parti e hapur është një parti që jeton orë e qas me problemet e njerëzve pa dallime politike. Një parti që gjen arsye edhe tek kundërshtari. Një parti që di të dëgjoj, di të reagoj, di të propozoj, di të luftoj në të mirë të qytetarëve. Jemi shumë, por bashkë me qytetarët jemi akoma dhe më shumë. Jemi fitues. Motra dhe vëllezër, Partia Demokratike, demokratët, kanë shkruar faqet më të ndritura të historisë së tranzicionit shqiptar. Arritjet peshojnë në përvojën tonë, por mangësitë dhe gabimet peshojnë në vetdijen tonë për të korrigjuar e përmirësuar. Partia Demokratike është sërish në qendër të skenës dhe zhvillimit politike në vend. E ndjem se qytetarët i kanë sytë çdo ditë e më shumë tek ne, tek opozita shqiptare. Ata presin çdo ditë përgjigje, zgjidhje, rrugdalje, shpresë, perspektivë. Apo japim ne këto, unë e them me bindje se me gjithë përpjekjen tonë, kaq nuk është e mjaftueshme. Duhet të ndryshojmë kurs, duke filluar pikës së pari me korrigjimin e vetes tonë. Refuzimi i reflektimit do të thotë të heqësh dorë nga të kuptuarit e gjërave, përpasoj mbetjet në rrethin vicios të përsëritjes së gabimeve, apo më keq akoma rënies në gabime të reja. Duhet të mposhtim rutinën e rrezikshme të familiarizimit me gabimet e fatkeqësisë. Ky kuvend duhet të jetë kuvendi i reflektimit, i shikimit përpara, i ndërtimit dhe interpretimit të një opozite të fortë dhe moderne, krijuese dhe frymëzuese. Kemi detyrimin për të ndërtuar një marrëdhënie të re, me komunikim të ri, shumë më të hapur e më drejtpërdrejt, me organizatat e shoqërisë civile, me grupet e ndryshme të interesit, me qytetarët shqiptar. Dëgjimi i qytetarëve, i ndryshimeve që ato kërkojnë nga ne, duhet të jetë libri i shenjtë i familjes tonë politike. Të ndryshojmë, të rritemi, të fitojmë. Ne vim nga idealet dhe idealistët e dhjetorit 1990. Arma jonë vetme përballë socialistëve janë idealet tona. Ne duhet të rregojmë njerëzve që kemi moralin për të mbrojtur këto ideale dhe për të qeverisur vendin. Me 14 maj, Kavaja ishte një pasqyrë e këtij modeli, një shpresë e mbrohu zemrat e demokratëve dhe mira shqiptarëve. Kjo duhet të jetë një piknisje e rëndësishme. Të dashur miq, kjo është partia e gjithë demokratëve, por më shumë se kaq është alternativa e pushtetit, është institucioni i rotacionit, është pasuria e gjithë shqiptarëve. Ne kemi qenë dhe jemi autoriteti moral i vendit. Me këtë vetdije, le ta duam më shumë, le ta ruajmë më shumë e ta shërbejmë më mirë, duke mbajtur të rrënjosur fort vlerat e historisë së saj, duke mbajtur të hapur
e demokrate, shtëpinë e madhe të lirisë për gjithë njerëzit që e duan Shqipërinë të bekuar. Zoti e bekoj Partinë Demokratike, Zoti e bekoj shqiptarët. Fitore.